A mund të imaginoni fëmijën tuaj të detyruar që të siguroj të ardhurat për të mbajtur shtëpin, qoftë në ndërtimtari, pun të rrezikshme në bujqësi dhe pyltari, të kërmoj përqymer, të mbledh materiali për reciklim në deponi të mbeturinave, për derisa do të mund të shijon të fëmirin, apo të kërkoj lëmosh pranë veturave në trafik e të mos ketë mundësi të luaj me vetura lodra në shtëpin e vetë. Sot, më shumë se 5% e fëmijëve të moshës 5 deri në 17 vjeç detyrohen të punojnë në Kosovë. Jepi fund punës së fëmijëve, e sot mi atyre e përcakton të ardhmen e një shteti. Reago, mendo se si mund t'i përkrash këta fëmijë. Planifiko dhe vepro për t'i përkrahur ata. Inspirohu dhe inspiro të tjerët përmes platformës End Child Labor 2021.org.